Hajde një living, gjithë. Ba, hajde një pëse, të hajde një herë. O, jetë mirë. Jetë mirë. Living, living. Living një minut vetëm. Hajde një minut. Ka lidhje me arenën? Hajde një living. A? Jo, jo. Ska. Ja, vetëm një minut, se sa të bë një këshu dvoq këtë fare. Sa të vinë gjithë. Hajde me Rike! Pa tjetë. O, Rike! Origa. Ça bën ajo bop porta ajo, ma hec mërti. Ça kem. Po çash kjo bop. Ça kem buri dhe. Po ç'a, po çun zeva po bo kot. Qetso mo vaj. Bo gazra rigi atje tu ne çu ç'a mrija shumë. Ç'a ka përqesh? Ça kem. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ku janë 2? Ta tregoj. Pa, shkoj drejt. Roza edhe... Lot. Isha duke gazëruar. Po gazëroja. Po gazëroja një minut. Hajde, Roza. Asi gjë, asë një komunikim të voç këtë fare. Pa ju shqetsuar shumë. Hajde, ullu, ullu, Francesa, ullu, ullu, ullu. Tani, nxirri një qik vezët, vezët. Kush ka vezët, i numrojmë qik vezët. Po? Që të numrojnë vezët. Një, dy, ati e jemi. I sekund, një, një, dy, tre, katër, pes, gjash, shtatë, tetë. Tetë vezë. Po pra, një, dy, tre, katër, pes, gjash, shtatë vezë. Edhe unë mërë. Po greje mërë vezën mërë njëri. Greje ka dy armës mërë bërtit. Greje, ha. Greje ta vezën. Në nëmëroni, nësë po nëmëroni mi dodo, një se unë mësë vizën. 5, 6, 7, 8, mërë janë 8. 8 vezën mërë. Atër, të shi orë. Ti mle dhuna, po do i qojmë së të vëndi dhe i lema ty. Jo, pëse mbaroje? Po. Jo, po më të marim allë për qifin. Ma, mblidi, po. Hajde me nga, ma. Po, mi mble të gjitha. Po, pëse nuk mund të avajmë si kujtisë, s'ke dhe që do të po, do i shtë. Kë ishte jo, t'ja? Kë ishte jo, t'i vetë të një. Kë një të shpejtë? Ja! Ja! Rjolla, kjo është një. Ja! Qifi ka që t'je që e bo këtë punë. Rini, ove!